Unë duhet ta them para se ta mbyll që dhe kjo medalje, kordoni i madh i yllit mirënjohjes publike, është thjesht shpreha e përulur e admirimit, e respektit, e mirënjohjes, po nuk e kompenson dot. Sepse s'ka shpërblim financiar, nuk ka medalje që mund të kompensojë cfilitjen, gjakun, lotët dhe djersën. Normalisht, Luiza, kjo medalje është bërë për figurat larta shtetërore kryesisht. Pra normalisht këtë do ta merrte Churchilli, jo ti. Po në fakt ty të takon ndoshta më shumë se kujdo tjetër, sepse në mbajtjen e shenjave të saj medalje, shqiponjës dykrenare me yllin 6 cepësh, është hija e atletit të parë të kombit ton. Atleti i lirisë, Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Dhe duke të lutur të vish këtu, pa ju trembur shtatlartësisë time të kotë, se unë më rrofshin gjithë të centimetra, po dhe unë e di që ti e trime dhe nuk të rëbësh, po edhe vetë Napoleoni, që është themeluesi i kordonit madh të Legjionit Nderit, nëse i besojmë arkivave, ishte vetëm 2 cm më gjatë se ty. Por ishte 20 minuta më i ngadalë se ti. Kështu që më lejo të ta me një këra këtu, po. Tani, kjo vendoset, jo, nuk jam duke ta vënë aty, se normalisht në xhaket, dhe kjo është për ta certifikuar që nuk është e kontrabanduar, është origjinale. Tani fjala është për ty. Shumë emocione. Ti i ke thënë gjitha, po Unë dua të them për ne njerëz të zakonshëm thuj dhe ca fjalë. Okej. Se di sot ndjem më emocionuar se kur. Fakt vendosa të vi pikërisht me ngjyrat kuqezi sepse ndjem më krenare se kur. Ndoshta jo për atë që arrita, por që doja t'i tregoja dhe Europës që ne dhe ne mundemi. Ndoshta vim nga një vend i vogël, por që me punë dhe mund t'ja dalim, t'jemi pse jo edhe më mirë se ato. Unë fakt dua ta nis me disa falënderime, sepse pa ato nuk do t'isha dot kur sot. Sigurisht familja ime që ka sakrifikuar vërtet shumë, edhe duke munduar t'i bëj krenar ato, sot besoj që ja kam arritur. Trajneri tim që ndoshta sot nuk do t'isha këtu, apo qofte edhe në majtë më të lartë të Europës. Faleminderit zotë kryeministër, ndjen vërtet e nderuar dhe e vlerësuar për këtë ditë që falë edhe për emocionet. Unë nuk kam përgatitur një fjalim, por dua të them thjesht them ato që ndjej në këto momente. Ndjem më e vlerësuar se kur, se kam ndjer kur më parë, dhe për këtë faleminderit dhe ju zërin kryeministre, faleminderit ambasadorit që jeni sot për të ndarë këtë ditë kaq veçantë për mua. Faleminderit zotja ministre e arsimit dhe sportit që me ndryshimet që keni bërë në sport, me ligjin e sportit, jam motivuar jashtëmase, sepse sigurisht që sporti kërkon pasion, por që në fund të ditës edhe mbështetja financiare është e rëndësishme që ne të ecim përpara.
Faleminderit, zoti kryetari i bashkisë. Kur nuk kam ndjerë një themi politikan më të afërt se ju. Nuk do të harroj kur mesazhin që kur kam qenë në Kenja, që thjesht nga ana njerëzore më pyet si shko stërvitja, çfarë ndoshta nevoja shkeni për momentin, si është aktualiteti juaj, edhe këtë e kam vlerësuar dhe nuk do të harroj kur atë ditë, shpeshherë e kujtoj dhe me trajnerin, edhe sepse unë rreth parë sporti nuk do t'ja di për politikë. Sporti në sportistët thjesht ndjem krenarinë e kombit ton, duhem ta bëjmë vendin ton sa më krenar, por që nuk ka rëndësi çfarë politikën. Edhe për këtë ju falenderoj më tepër për anën njerëzore dhe për gjithë mbështetjen pastaj të vazhdueshme deri më sot, dhe unë për këtë u çova edhe një mesazh falënderimi sepse është vërtet shumë i ndjer nga ana ime. Faleminderit zonja ministre Rinis për gjithë ato fjalë të bukura, por jam e sigurt që të ndjera që thatë për mua. Faleminderit zoti ministri i Ministrisë Brendshme, ministri i Shëndetësisë. Do të ndaloj sigurisht tek Ministria e Mbrojtjes. Faleminderit zoti ministër, sepse unë prej vitesh jam pjesë aty dhe faleminderit që më keni mbështetur në këtë mision timin dhe besoj që ja kam dalë. Do të falenderoj sigurisht dhe shokët e mi, kolegët e mi, Izmirin, Brikenin, Erkandin, që më keni motivuar me sukseset tuaja, edhe sigurisht dhe mbështetur si pjesë e sportit. Doja sigurisht të ndaloj tek presidenti i Komitetit Olimpik, që ka sjellë një frym të re në sportin shqiptar, edhe një mbështetje shumë të madhe për sportin elitar, edhe sigurisht dhe për mua, që nga lojrat olimpike ku ju bët pjesë, që në atë moment ne patëm një mbështetje që se kishim patur kur më parë, edhe sot e kemi. Sigurisht duhet të falenderoj dhe zëvendës ministrin e sporteve, sepse e ndjem më afër se kur një pjesë, sepse është pasionant i sportit edhe ne ndjem vërtet afër. Do të falenderoj të gjithë sot që keni ardhur, do të falenderoj qoftë federatën time, sepse 2 aktivitetet e fundit ka qenë aty dhe për të ndarë ato emocionet, i kemi ndarë së bashku, qoftë kampionatin botror apo qoftë edhe kampionatin europian. Do të falenderoj dhe ato që më kanë mbështetur, qoftë edhe nga ana financiare, sponsorat kanë qenë të pakët për fat keq, sepse ne akoma nuk e kemi ligjin e sportit, por që jam e sigurt që së shpejti është po bëhet sponsorizimin pra, por që zoti Kristonaci, faleminderit që ke besuar tek unë edhe në ditë të vështira apo edhe të mira. Faleminderit Amarda nga Spitali Amerikan që më mbështetet kur kërkova ndihmë shëndetësore dhe që vazhdoni ta bëni. Unë do falenderoj edhe drejtoreshën e sportit Klubit Sportiv Tirana, sepse ka një frym të re sporti sot. Do isha mosmirënjohëse, po të thoja që gjërat nuk kanë ndryshuar. Gjërat kanë ndryshuar dhe kjo është arsyeja që pse rezultatet kanë ardhur pikërisht sot. Në fakt dua të kthehen vetëm pak në kohë, sepse duhet të tregoj me pak fjalë se si ka nisur, le të themi, rrugtimi im edhe ndoshta që më ka bërë të jem këtu sot. Unë bashkë me trajnerin, bashkë me medaljes europiane që morëm, u kthyem pas në kohë kur unë kam marrë pjesë për herë të parë në një kampionat europian, ka qenë para shumë vitesh, para, në mos gaboj 12 vitesh, ka qenë në Paris. Unë isha sportistja më e mirë shqiptare dhe sigurisht duhet shkonte dikush që ta përfaqësonte vendin. Ishte hera parë për mua një kampionat europian. Dola nga fundi dhe me diferencë. Kisha veshur ngjyrat kuqezi dhe nuk kisha ndjer kurrë kaq keq, sigurisht nuk e kisha provuar. Edhe biseda më vonë me